Pronarët e një hoteli në qytetin e Durrësit po përgatiten ta hedhin në gjysh televizionin gjerman RTL. Lajmin e bëri të ditur për Euronews Albania, menaxheri i këtij hoteli, pas një informacioni sipas tyre të rrem që televizioni RTL publikoi. Në faqen online të televizionit u publikua denoncimi i një çifti gjerman që kishin zgjedhur të pushonin në këtë hotel në Durrës, shoqëruar me një video ku shihen shkallët e një godine me plera. Erik Lent Kollollari, menaxheri i këtij hoteli, pretendon se videoja me plerat e hedhura në shkallë nuk i përket hotelit të tyre, duke e cilësuar një lajm të rrem dhe shkatrues për biznesin. Thjesht një hyrje shkallë. Në këtë shkallë mund të shikojmë që është i njëjti ambient i plerave. Pra ky ambient ka lidhje me hotelin? Absolutisht jo. Nuk jemi brenda një hoteli, mund të shikoni më shumë mirë, është thjesht një shkallë pallati. Pra këtu është vendi ku kanë qenë mbetjet të grumbulluara. Në, do hapim një gjyq, është shkatërim total. Një dhe thënje, çfarë është thënë në ato artiku që po gjirojnë shumë shtete. Edhe ato shtete që janë pikërisht, janë tregu, jo, nuk është vetëm Gjermania, sepse ai artikull jo vetëm në Shqipëri, jo në Gjermani, po kalon në Ungari, në Serbi, në Poloni, në Kroaci, në Sloveni. Çifti gjerman ka pretenduar se kanë paguar para shtesë dhe se kushtet nuk kanë qenë as pak të mira, madje duke cilësuar si një hotel horror, pretendime që menaxheri i hotelit i hedh poshtë. Klientët janë paraqitur në recepcion në orën parafërsisht 11:30 të darkës, në të datës 21 gusht, janë akomoduar edhe pa kryer asnjë lloj pagese, sepse për dyshimin që kishin, jo siç thuhet aty, e cila pagesa është kryer me datë 28 gusht, edhe largimi i klientit është bërë sipas rezervimit me datë 1 shtator. Video e publikuar është bërë virale në disa media në Gjermani dhe rrjete sociale e media në Shqipëri.